Jo, ore, me atë që shkruajti folë më, se të fol më, bish, po bëni gabim, pasha zotin. e. Më duket je ka të me ngec me semin ti. Jo, rob, të të ngacaj Mezi me e ka mua, pret pasha, me ngec. pasha zotin e të ngacaj me mua, pasha Allahun, e. Për atë zotin. e. Po të falenderoj, të ka thënë një gjë të keqe. Jo, po s'ka faleminderit, se i bi që e ka marrë shetmin e për vete, se bi gjasma, kjo është se bet me zanë, se unë e di që, e Okej, di për që tash unë, shaka që këse. Më fut, më fut tot. Si e ka lut. Ne. O klejt kurti, ku jetë shifsha të vdekmit. Pjedh e rap shmutit, qifsha Mas për njerëz si shajnë a banda. Qifsha racën pjedh. Nese, o, sa më stresoj me rëp shkrirë. Ta shi O, familjen pjedh e ju zor. Mos harre këtu për shasi të kume, ta shi racën. Ta shi pa dhe në një muhabet serioz. Rëp stresoj. Ta futi banditi me stil për të. S'ka problem për burr, nuk do banditi veç mu taku. Ha bandit. Nuk ka të fus me stil, po i fus njerëzve gjithmonë në ti e ke pa. Po mirë, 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 futa pak tri pak që të bëjmë abetun ti 17-a. A ka mundësi ti dropshet me i lanë në qarkullim me komente si ti më. Ha? Jani ti dropshet, po zdon këtu tani me një njëri, a kupton e çan, ti dhe këtu pa qenë lapin 50 veta për me të çaj ti, po s'janë ti futun. Nuk e fus më shumë se shoh. Ha, ça muhabetin më bën? Jo, re, po shua sa stresoj se i Dubai rëp të botrët. Po çfarë doni o vlla, ta falim më se vlla, s'ta në gjë të keqe. Jo, rëp, të sa falmes. Ja, more, ka shaj. Aha. E Sa di falmes të programin më ngas në mua, bi. E di programin vet ky, ku ta shohin mileti këtë. Rëp të tha se të më ngas me mua, shoku. Lea bën punë vet. Po me punë leta, çfarë më ke? Ai ke marrë leta ta los, si kanë. Ma si gja, kam letra psikiatrie. Si me pas pasaportë o bandit, As me skanon, as skanon travel dokument me lëviz. A di ky, Ma a si gja, kam letra të psikiatrisë, i hipi makinës dal midis qytetit, ma kari sa ka shtet, a ekzisto hasëm, a ekzisto pidh motër. E di që e kanë morë zuzak, e kanë morë Po përsi ky Elmajo, po ky Elmajo, ku është ky Elmajo? Le Elmaja, Elmaja që një mirë, Elmaja sa herë ka fol ti, Elmaja s'fole gabim atë sa herë ka thënë Elmaja mos e shaj banditi se kam nejt me ta, po ti e varikari në shok me rëp shtëpi, se Elmaja Varikani, po varikani është ai që rregull e kam shati mua e ka ngrënë. Ja, po ai s'ka ça me bë mor vlla, se ka ça me bën, ka ça me bën. Po ka thënë 1000 herë rëp ka nejt mos më shajt asnjë, Elmaja gjë pak mu. Të ta tham i gjë bandit. Pasha Zotin është i vetmi djalë në Londër. Pasha të madhe Zoti i vetmi djalë në Londër që kush më ka thënë shaj kët, shaj atar. Për atë Zot ka thënë mos e shaj banditi, mos e shaj tjetrin, lenja më shok kohës, më ka thënë. Që se ke gjë me ta. Mos i bjep qapel majës rëp të botrat. Për atë Zot. Po tani ju e keni bërë çështje inati TikToku në shok, të gjithë të shoku. Ja, për shembull, siç vjen Semi nga smon mu tani, a kupton, unë si dhe mirë, nuk i bim qap. A kupton? A një pse Pinokun në 17 a? Po, e kom shok, e kom jaran. Ata shpjegeni gja. Gja mund gja. Ka dalë par, a të më gjyrë pak o ti bandit. Po, le ke. Sa e paropi ka 20.000 euro, 20.000 dollar, sa vetëm thuj, më ka fut Alex Visha dhe më ka fut Semi Dubai, për kokë fëmijëve t'jap 20.000 dollar vetëm për me çto di emra. Dakord edhe me ty s'kam sherr ma. Dhe unë pasha të madhin Zot në qësi i kam pranu lekët. Pasha të madhin Zot. Dakord, që s'kisha problem i mor 20.000 dollar, me i thanë, mi i mor me shajt Semin, me shajt dhe Alexin, me a shajt dhe Eli, masi t'ja me 20.000 dollarshin, duke shi dhe Rumune, një njëkohësisht. Dakord? Ti s'ta ke leket për para, tha. Kurse unë se bëj. Tani Semi vjen e mbjem qaf mu, më thot mu FLM, që kjo se bet që ze. Dakord. U tha u ba. Dukagjin si Milano, turti mund dhe zot. Me ku ke për zemër. Tani si ta bëmë pa ditë. Ha? Si ta bëjmë, e? Si ta bëjmë? Si ta bëjmë, më shok, a ta lem lojën, edhe da bëjmë, o të vish ti postcode-in tim, o të vi unë postcode-in tanë. Vlla burri, beton në emër të Zotit të qatë dushtin ka nun, Kuran qatë dushti. Nuk të vinë Londër, o klet, mos harroje. Ke pra? Të kom thonë, Nuk po vjen po, dot. hajde. Po nuk të vi unë ty në Llapam. Se kam frikë nga ty. Po mi pranoj, pranoj të paktën publikisht. Po, publikisht kam frikë, nuk vi dot. Tani, Po të pres për prit. Shko ti sot. Po unë shkërë dha, po ki del 20 vetë, se unë i shkërë të motë që nuk, shife pra, si gjithmonë e thuj 20 veta, por krejt që asaj none tek pull dal. Tek pull, Ja. për këtë rëvë. Po shka në do mu taku ju vlla, për shefa për gësht? Po shef më vlla, du me taku më shok. Për shef mishët vish o vlla, rëp mishët vish, ku dush? Për pak që pak si semi të pak së rëp të res. Nuk e lëshë mos e emin të rëvë dhe muta. Lëshë e Luana, sa më dhe shnat vlla. Fikse rëp, ka kuj punë. Prit pak. Shish. Unë nuk e shaj, ju s'më ka bënë nder semi, se unë shaj semi, një shaj gjithë e bitë, po unë... Po çuna se bën një follow. po shaj ai- Ja rujt zoti familjen kush bë follow. Ose do baja, ka mundësi të Ju vish rujt pak zoti këtu kush bë follow. ndaj me Dijanë. Më të mirë që s'm bëni follow. Ja marrë ngoj njëri tjetrit. Ja rujt zoti familjen gjithë kush kush bën follow. bën. Si qa thot janë jo pa ditë. Me ja marrë ngoj njëri tjetrit, thot se gojor se janë të dy, thot. Po ka. E, tani jemi sherraxhi, a e po jemi gojor se nesër, s'po japim hap. Se po thot janë i këto. E di si janë problemi o Klajt. A janë ka komentu Pasha te zoti nuk... A janë ka komentu tek te live jot, edhe mundesh me lexu për vete. Ti Unë ati mundem ja shqi dhe tanë motrat edhe tanë rëpët. Po bukur, jep ja përgjigjen pra. Atëherë, tani mu stërcej se jemi Dubai më shok. Pasha të modhin zot që se unë se jemi se ka fut të njerëzit problematik. Se po mos ishte se jemi Dubai, dakord, ma problematikun, ti që se ka njëri problematik, që rri nga karriga private, a kupton në karrige të ofrume nga giftet, po karrige private, ai është që çdo gjë të bësh sherrë, pse ai ndoshta s'ka të bësh sherrë, po çdo gjë për të hëngër lekë aty është bë. Tani, ai më thot mu FLM. Unë i shkreti si kam ramë qafë, pse më s'mi plotsu dëshirën e parupit. Dakor? Pra më s'mi plotsu dëshirën asnjaj. Më thot mu FLM, se do me ngesë me mu tani, që ta, këtë do me bëj që ta shaj une, që ti thot ti në pjedh ropshave TikToku që s'ka lidhje me mu. Edhe unë jam i gatshëm. Në 17 6 HE. Po s'ku e di, më hajde. Aha, ki të rrukari ki, me në 17 në 6 e he, ki të rrukari ki. Ku je, A mu ka të me ti, jo, në shtë thoma. Ki të rruk. Po hesi pak Ki më të rruk. shpejt, mos na çat kajin, më është ty jes. Futë pas kodin hajde të lagja, mos na çmendë rë. Ata fusën pas kodin tani. Ata fu, o pa di, ata fus pas kodin unë tani. Që ke tani? Po 15 minuta lege ki rëp të shtëpisë. Ty nuk del takim ky. Hajde pra. Pa merre Tomin e hajde burr, s'kam çka më thon, vetëm ta kam një. Pse ke taku në 17 në Klajtër? Më rë shtëpia e pabeskis derë si shkeu në rëp të vatnisëm tani direkt me lev hapur. Jo, pse djalë mirë në 17 arë. Ore s'tako prej teje se ka hasëm sot më si thot ti se nuk që se s'tako ty nëse unë e takoj. Edhe kjo është me ti i bie që ka hup virgjërinë me mua, kurse ka hup me ti ka ka shkollë i bie që ka hup Po ti virgjërinë më me mua. rrap, ma më rrap, më bole. Prandaj. Qa bole, pse më nga çmon aty tallash goshe? Po, unë unë ka bo se Po din se triga ka bo ju ty e. Gja gja pak mu. Po mos ishte banditi, mos do kishte pidh nane për me më dëmtu. Pes, se më ka bo pidhi nanës time, mos ma ka drejtu kush dorën. Doli kim më shiti atje ku më shiti natën e mirë, se s'do t'ja përmend mas ja kam bo buj. Kur takona, kërë në qek, ta pimi kafe pa sheqer, a kupton se me sheqer bashkë. Po s'vje kim, Rëp të motra, Adam, Adam ta thon drejtën se saj pune, rëp të motra shaj djalë si janë burg sot. Se di shumë mirë si janë burg. Rëp ta i ke djalë kar derr, apo ta thon unë s'ka çka ka ndodh, ka ora Për të ka mua- gjyt për shok, po më vdek familja. për mua në burg, Jo, s'e di për shkak në burg, po në Po burg. në shtëpi bari më shokë, se me qatë thra, gjej sekund. Kur u ka, o bandit, kur kapet dikush trasin oficer, ti e din ligjin, që se mu, Më kanë thirrë oficerët, një herë pra Ai njëri. djalë, unë jam sherr me ta, me sa djalë ti di se jam katres me ta, po shaj djalë Ti mësu, olla, ti mësu nga gjë gjë. Vetëm për i shame, edhe djalë karder. Okej. Po, drejt dje thoshit pa bet, pra ne jeni mësu ju, bishtin në shal, pidhin në shal, edhe pajton njëri me tjetrin. O, Klajt, po folim realitetin, jo me mashtrime. Po shumë mirë që a karder më dha, po karderi nuk vje maskën kokë edhe vje veti treti me gjithë me spat. Karderi vje tek pull si pidhnane, jo si pidhrapsh. Ata në, ti je je në Angli këtu o Klajt. Ha, je në Angli. Unë si besoj kërkuj për vetje, Klajt. Po pra, ti a shiko, ti ke, a do të ta bi makinën, ta bi shoferin tim të të marrë atje? Se unë janë katër rruga, do ta bi shoferin tim të marrë atje? Ti me shofer. Po, rëp të motët, me shofer. Ti je shofer personal. Personal edhe shofer vet jam, edhe kam shofer, pers dy kam, jo një. Kam dy shofera dhe vet jam tre. Po kush nuk ka të super të kështu me, me, me këtë jetë luksi? Tingri, a ma men tingri në Amerikës? Jo. A të kujto tingri? Po si jo, ne kena bërë lojë 100 herë kur tingri ta ka shu zhivën të rvoj. Kush në tigër, si s'e di? Se ma men tingrin ti, që ta zhë të zhivën të rvoj. Në Tropoj nuk, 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 nuk ka hala, nuk ka le hala kush më shu zhiva në Tropoj. Rap hala. Por ta kam qua ti ke ku e vendodhjen ti është shok, e këtë Tropoj. E, atë mua bet ti Tropojën, tani me Tropojën. Ti ka shu pra. Ti A do me ta shu pra. Sekonda na Tropojon. Po Në ke punë Tropoja, apo? Tropoja number one in Po Albania. pa janë si ju TikToku të bish rëp të motrat, ju, ju vje zhiva në Tropoj, po vallaj nuk Na vje në motra zhiva. s'ka shanse, s'ka edhe në shanse shtëpi për mrena. Tropojën. Për Tropoj s'ka shanse, për ne vend tjetër në është Ore si ju TikTokut mos ju ngel hatri ërte, ju TikTokut, gjani pak, a kuptoni se TikTok o bish, ju qa jeni në TikTok, të gjithë jeni degradum, në momenti që shqetësohet, shahet nana, motra, halla, tezja, në qofsh një pashbra 10 veta, ti je njeriu më i degjenerum. Ja, e ke gabim. Si ja? E ke gabim. Ku ti ka ra bandit që ta familjen gjithë Shqipëria? Ku ti ka ra ti ta ka shet familjen gjithë Shqipëria, ti që je problematik me durët e tua? Kush kush më ka bërë për borxh? Ku ti ka ra? Për borxh. Ku ti ka Kush ra? më ka bërë për borxh? Kush Kush ta ka bërë për borxh? Po. Kush të magjini që ke ra ti ere? It doesn't matter, nuk jam këtu me Magjini. spinu vet, nuk jam nuk jam këtu me Rai, spinu a, a, vet. a që të ra me atë si tha, a, a e ke si ai si tha, e kepi banditit, e kepi fajlit, e kepi temit, ata në e gjithë, ke, atë që ti, e, Ja. ja bëri kështu ai, e kepi banditit, e kepi semit, e kepi fajlit, ato që ti, a, Nuk di ku për ti ke ra ti më shok, I don't even I don't even know what you're talking about. O Milona, hajde si po Milona. Ku i ke ra ti në prej TikTokut? Ma thuj mu një që i ke ra ti prej TikTokut. Ku i ke ra ti? Raketës Putinit. a, Ku, ku, ku i ke ra ti prej TikTokut? Mos njaj, unë s'kom të ka të pira kujt, unë e kam pranu. Qa Okej, rano, Klajdi, i ra raketë rëpt. Po raket edhe një herë, një herë ja shtiva raketa, si ka bra fare një herë, i kra raket, ma për burra raketa, ma burra raketa, se dy të dera shtëpisë shanë, se sa ai që, si sa ju, si ju TikToku që rrini mas antenës, ma burra raketa. Edhe për qami, po rëp ma burra raketa, ma burra raketa, se sa ju bëjnë një për burrë tunë, duke ka kush do këtu në TikTok. Ma gjini një që ja bëj për burrë para raketës. unë. Pak të ne merë këtë dira shtëpisë, sa dil qisha Arusha, Arusha, është më burë se raketa, Arusha. Isha i përshëndetje për tanë pidhat e TikTokut. Ai po më prandaj besoj Qifsha, mo, jeti qifsha. Po të na nisën pak. Pa pa e nxorë mu nga live, se shajti këtë nxorë mu nga live, atëherë do mërzitem unë. Pa më like. ftesë. Po Sa e më futi ftesë. na nisën, futi vlla e motër, pash zotin e futi vlla e motër, a nisën Lolën, Bardolën Sa më ftesë, edhe po. fajin. Se dole pa dashje. Shef tesën, re. O Anisa, qëre pak tesën, Anisa, Lola. Lola! Që e pak të se ke shqiptar, si vje ke burgu rruguzhinës që jam Po se kari shaj, ngojë. po se shaj kush këtu. Ku ti je të shaje? Si mos e shaj kur këtu? Pa hyrja e shajti direktere. Po pra, prit. Si prit? Po si m'ja urdhër ti mo bandit se ku shaj, no bandit, Po që do jo. thanë ti? Në qofë se këtu, shaj, po të shaj ti shaje, po mos e shaj kush këtu mo. Okej, ja shqipsha motrën pyet se mbyllën kapitullin. 1-0-0 jemi. Shaj mo. Edhe si pas të mabetit, a ti bëm tre, a ti bëm tre lojë? Dy lojë, s'është tre lojë, ti bëm dy lojë, ta bëm të nisim, o të nisim tani direkt, o të Pse, nisim unë. pse, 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 se myll me farin, shumë s'me ja shajt mo, mos me të shajt mo, me e lanë punë veç. Që me ba? O që në si ja lini lojën këti më dha me fitu, ki pse, pse se japi tre pikë që t'ju falas më dha i keni. E sha fare, qa ka i më burr, mos u merr me ta vëlla. Pa e është i degradu më shok. Mos u shaj mo vëlla, se nuk të shaj mo mre. Pa e është i Jo, maru ka një më anë, shok. ka një anë me rob shtëpi, më katru me ta, jam shaj me ta rob të motra, nuk nuk më sha. Nuk më sha, le se shaj mo. Qa si ishe në 300 panç për, ishe kur ishe në 300 panç ti për Me buk rob më ka, shtëpi për fare, me rob shtëpi mos e shasha fare, nuk të sha. Po kur e shaj normal që kam të shajt. Ore, po i shon ai lek, i shon ai lek për buk ti për nesë çantë, jo ka se të ka si gomë rezerv Nuk ti më sha më kush ka. mua fare, nuk më sha kush mua fare. Nuk më Po sha e kam mua kush emrin mua fare. Taipun, jo fare, e kam emrin Taipun, Klajd jere. Fare thot ki. E tip, tip, më e temin të shmë hypë, se ku t'ja s'ke ku hypë të tonë. Ore, e kam emrin, kur më thu fare, e kam Taip. Kur më thret Klajd, e kam ta zbrit. Okej, thot, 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 e, e, e lam shtu thot e bish, mos më shaj mo, thot nuk e shaj mo. Fute, okej, fute që kur të shaje, fute. Nuk të sha më burgu, thot nuk sha, futo fare pak. Okej, fute. Prej. Okej, thot jena pajtu, thot, më shkuj të qdash. Jena pajtu, tha. Hajde, Mos e fute. shaj mo, vëlla, nuk ke nevojë, më- ç'a shash më të kot më fare. Po për që do të shojë, unë themi pa besi ti se shojë të ti. Ua rëp Po ti, qip ti mo, bro, ka- qip sha rëp. Fare, më Po i pa besi, Hajde, qip sha va. Shqip Sharop, ty bandit tani edhe fajrës. Shqip Sharop, të edhe ty o bandit edhe fajrës tani. Se the nuk shan, s'është i pa bez. Tani maje prej atij e ka shajt A ai. më tha fute, a më tha fute. Po sepse ti nuk shan the ti. A? A mëse nuk shan. A do me të shtrëm në syt? Ju të më hash karin, a mëse se shan. Do me të A shtrëm mëse në se nuk syt? shan. O zhugan. A po, a është si pret A besa the e vet ti fute mu. live? Po se the nuk shan the. A the vet fute live o kurv? Futa të të kërkoj falje se dhe unë fal tani. Futa të të kërkoj falje dhe unë të them fal ty tani. Hale Qua? kërkoj falje, vari karist. Hajde. Se preve në besi mu. U ka gjim, shkruj për ty shaj bandit. Ke frikë për shaj banditi, për ty s'po të shaj. Oklaj, gjo pak. A Ha. që sa djalë rob shim bash kur do? Jo i rob shim ti, se ti pse se fuse. A që sa djalë pidh dhe rob zhban Sa rob pidh o bandit ty, fajrit, er parupit, Djalë vari karist. Djali pa Ju besë. shifsha motrat këtë TikTokut, ju shifsha Djali gratë rob. shok, dikam krojden. Më ka thënë fjalë më të një, pse bo vari kash, kash vari kar, kash i pa besë, kash i pa Vari karist si e bon ti, edhe i pa besë si e ti, edhe Pa djali shi të futa asnjë me Unë shajt, ti, unë asnjë unë ti, unë ti e dim shumë mirë kush e ka pra njëri tjetrin në besë. Ti më ka pre besë mu, A kuptove? E dim shumë ti mirë. më ka pre. E di shumë mësyn o Klajt. Ti, shi shi qa ftyre Shumë ke, mësyn më o Klajt. Shi Shumë qa mësyn. ftyra ka. Shumë mësyn o Klajt. Kush e ka pra njëri tjetrin në besë? Ti e, Shit. A je djalë libre? ti. A je djalë libre? Ti si jasi, unë jam djalë A dibër, je po ti si djalë jasi libre? tërpoj. Po ti si jasi tërpoj, se bi. Libra që 2000 2026 vjet nuk kanë nxjerr djalë më të pa besë se ti o Klajt Kurti. Pasha Allah, unë me Tropojan kurrë, me Dibër, Tropojani- Dibër, unë kam shok Tropojani- Dibrani dhe i përshëndes. Tropojani Nga më zemra. besim, Po që kam Dibra, njohur në jetën djalë, time, si ti, ti është ti djalë, e. pa besë nuk ka nxjerr, Ti je unë ndje shumë njeriu keq për më- Dibrën. e, Ti je me dorë në njeriu më i zemër, i them dy dëgjuar, fjalë që të ndje shumë keq Kur për Dibrën. flasim pidhrosha se ka të nxjerrë TikTokut djalë për si puna zona, ja jote. kemi një natë. Kur flasim ndje shumë keq për pidhrosha të Dibrën. TikTokut për zona. Po pse Seriozisht. ngatroni? Më Pse ndje shumë tregohet- keq për fshatin tënd që ka nxjerrë Po djalë. ku flasi kari mu për Ti. fshatin tim dhe për fshatin tanë, unë po të them të njëherë. Ku ka ma pidhropsha se ju në TikTok? Me fol për Kush Bish, keni me ty? Gabimin, gabimin nuk e ke ti. Gabimin Ja, e kena kujt- na që merrna me ty. Po s'kesha bë mu më Gabimi kari jon. mu. A Mo- gabimi jon që merrna me Po, ty dhe ka, gabimi i po, ndonjëherë mu ta që kërkoj si- ndjekin ty po, dhe mu ta kërkoj- suportojnë ty çdo gjëra të këqija. Kush e suporton mu? Që kesh di me Kush e thonë? suporton? Ti Kush e vazhdo suporton shaj. mu? Ti vazhdo shaj, Ure, po Jeta kush është je e ti? Kush je ti? A u shajte me Aronin? Aronin e ke, e ke kushurin e nënës tënde e ke dhe i the qirop, i the. Qa djali je ti? Kush është ai tropojan? Kush është ai tropojan që e shan gjakun e vet? Kush është ai tropojan që e shan gjakun e vet përveç teje? Veç ti ke dalë nga Kush tropoja është që ai ke shan gjaku gjakun im si hell lek me bë mu dëm? Me të, ore, me të hedh daj lek me të bë dama gjatë tjetër, ore, sa ka shajt familjen. Po sa me hell lek, ama ma ma mirë me të shkon me familja, Ma mirë me hedh lek se sa mi thanë, ore, si ti thysh tjeti ti gjakut tanë, qifsha motrën, është sikur ti thysh vetës, qifsha motrën. Cila ma bukur, Aroni që pagu lek për me më dëmtu mua, apo unë me e shajt me rob? Se jam burrë e shaj në fytyrë. Cila? Sha, jo, ti kur shanë ata me rob, ti bi që sha familjen tanë, o, kar, nuk o burrë një. Nuk e kam asnjë gjë Aroni, ajo prej të vlan një prej mërturi vëlla. Po ty të kam gjuhë si thon një hallë dhe tezën njanit, më sikur një hallë dhe Le tezën. më qa, e- qa kena lidhe 3, 4 në me njëni tjetën, ç'pun ka Aroni këtu tani, ti pse e fut Aronin? Qa Po ti ke? pse fute farin? Po ti pse fute farin? E fut, e fut sfarin si në TikTok këtu, me bon show. Qa të keqe ka? Me bë shoh ti shi rëpsh, ti shi rëpsh e motrash një tjetër, shoh shoh. Kupton vitit 24 orë, normal që të shajnë se i ke shajt, i shajt tanë, për që të shajnë? Ka me të shajt tjerë për. Ore bandit. S'ka me të shajt. A e qu ti burrnore më valla, tu ku shajt njëri me tjetrin shire rëpsh e motrat dhe shoh.